Kompania Almeroj ka dhuruar spitalit të përgjithshëm të Gostivarit Ferit Muraq shtretër të rinj. Shtretrit janë vendosur në repartin infektiv, aty ku po mendohet se më së shumti ka nevojë sipas situatës së krijuar nga pandemia me virusin corona. Kompania njoftoi se së bashku me 20 shtretërit janë dhuruar dhe po aq çarshaf të rinj, të cilën nuk e lëshojnë ujin. Dritori Spitalit të Gostivarit, Jakup Jakupi, ka falenderuar kompanin për këtë gjest human, duke shtuar se çdo ndihmë sot është mirë se ardhur për spitalin ton. Firma Almero donoi disa shtretër këtu për repartin e infektologjisë, i falenderoj për iniciativën e marë. Ne, si gjithmonë, spitali për e ka nevojë dhe i falenderojmë të gjithë si përmarsi këtu në qytetin që shprehin dëshirë për ndihmuar në këto raste, si që u thash edhe në deklaratën e pashme, ne jemi këtu në vend të ngjarjes, gjithmonë jemi të pregatitur të presim të gjithë qytetarët, të cilët janë të gatshëm për të donuar gjithë atë që për cilën ne kemi deklaruar se kemi nevojë dhe jemi të gatshëm që t'i pranojmë të gjithë. Drejtori Jakupi bëri të ditur se dhe nga shumë bizneset të tjera të Gostivarit kanë pranuar ndihmë në mesin e tyre dhe nga Kaçamaku i cili ka dhuruar 200 maska dhe skafander të cilët qepen nga vetë familja që drejton këtë biznes. Para prakisht ne pranuam disa maska nga Kaçamaku, janë në numër 200 që do të thotë vetëm për sot, dhe disa skafander të cilët me iniciativë të tyre familjare kanë organizuar dhe bëjnë qepjen e tyre në shtëpi dhe na furnizojnë neve. Siç pa kishim informata nga ta, do të thonë se rregullisht do na furnizojnë me maska sipas nevojës si do të kemi ne, do të jemi në kontakt të vazhdueshëm me familjen e cila është e përgatitur që të bëjë këtë gest human. Kompania Almero para prakisht shtretër ka dhuruar dhe për klinikën infektive në Shkup, ndërsa si pas nevojës, një gjë e tillë thon ata do të bëjnë edhe për spitalin klinik të Tetovës.